Përshëndetje të dashur televizionist, Radio Televizionit Shqiptar, në vendarjen e tyre pas disa vitesh martesë. E së fundmi, shkaku divorcit thuhet se mund të jetë prej Elias, prej angazhimeve të shumta që Elia ka pasur në aktrim. Të paktën kështu është shprehur Erjon Teli, i shefi për marrëdhëniet me publikun në Oborrin Mbretëror, i cili ka treguar se Elia mungonte shpeshherë në detyrat e saj mbretërore, pra nuk shfaqej krah princit, dhe duket se kështu ka sjellë divorcin. Dhe pse neve, le të themi, mendojmë krejt të kundërtën, pasi princi është parë së fundmi me partneren e tij të re, Blerta Cilibashin, e cila është thënë se ka qenë fotografia e princit, gjithashtu dhe mikesha e Elias. Çfarë mendon ti, Sara? Mendon se shkaku ka qenë Elia? Apo jo? Unë personalisht mendoj se shkaku mund të ketë qenë i princit. Por përveç kësaj, Erjoni ka thënë gjithashtu se vajza Geraldina është trëmbur. Ajo nuk i lejon njerëzit të takojnë princin pasi ka frikë se mos ia marrin babain. E po duket se probleme të mëdha kanë tashmë ato, sidomos kur ke një fëmijë në mes. Dhe le të shohim tani se çfarë do të bëjë Elia me jetën e saj personale, pasi princi duket se e gjeti dhe një herë dashurinë. Gjë për të cilën Elia duket se nuk po e përjeton mirë. Të paktën ndarjen, kështu kam kuptuar unë të deklarata e saj. Duket se s'po e përjeton fare mirë, duket se ka qenë mërzitur dhe kështu që këtu mua më lini dyshimet që të ke qenë Elia shkaku ndarjes. Por gjithsesi, ne të vazhdojmë me lajmin tjetër, me Arbenita Ismailin, dhe Arbenita pati një ndarje të bujshme nga reperi Fero, shkak për këtaj që undan pasi Fero e dhunoj, e kërcenoj me jenë që sot të mërë të vajzën, do të largoj nga shpia, e shumë rastet të tjera, ata shpesher janë përfolu për ndarjet e tyre, lidheshin, daheshin, ishte njërin tjetrin nga rrjetet sociale, shpesh herë bënin për marketing, për vëmendje, por duket se kësaj herë gjëja paska qenë shumë seriozisht dhe ata u ndanë me të vërtetë. E teksa Fero nisi predikimin e tij ndaj fesë islame, u qitur nga muzika e shumë gjëra të tjera, Arbenita po vazhdon jetën e saj e lumtur dhe e qetë. Dhe pse ajo ende nuk po përflitet për një partner të ri, ajo po e shijon këtë etapë të re të jetës së saj krah vajzës Nina dhe gjithashtu motrës së saj. Ato duket se kanë shkuar me pushime tashmë dhe po shijojnë pushime në Dubai me sapash. Dhe duket se ishte moment goxha relaksues për Arbenitën dhe është gjëja më mirë që mund të bëj të paktën dhe për shëndetin e vajzës, pse jo. Sara mua më pyet nëse kam besuar ndonjëherë te dashuria e këtyre të dyve. Unë mendoj se po, në fillim më mendoj se ishte një dashuri e vërtet, por më mbrapa se di, me këto ndarjet e shpeshta që kishin, to krizat në marrëdhënie, domosdoshmërisht të çojnë pasaj në ftohje. Kështu që Por mos ishte faji Feros, mendoj se Arbenita nuk do ta linte, duke që ajo e ka dashur këtë marrëdhënie, sidomos kur kishin një vajzë në krah. Kështu që le të kalojmë tek lajmi tjetër, tek Robert Berisha dhe Nora Istrefi. Këto në fakt janë nga çiftet që kanë vite që janë ndarë, por ata ruajnë një raport të mirë me njëri tjetrin. Jo për gjë, por edhe ato gjithashtu ndajnë dhe një vajzë së bashku. Dhe Roberti ka treguar së fundmi fakt se është diçka normale të mbash marrëdhënie, të ruash raporte me ish partneren për hir të fëmijëve. Si mendon ti, Sara? Mendon se duhet ruajmë një raport ne me ish bashkëshortët? Sara thot gjete këtë pyesësh, por gjithsesi. Unë mendoj se deri diku është normale, të paktën në kohë që jetojmë sot, diçka që e kam diskutuar edhe në program disa kohë më parë, ka qenë nëse duhet mbajmë marrëdhënie me ish partnerët, duke qenë se këta janë dhe artist, janë më ndje hapur, më se dile të mi pranojnë ato marrëdhënie të reja që krijohen mes njëri tjetrit, kështu që besoj se deri diku është diçka normale, dhe pse për disa është ende tabu. Por duke qenë se kanë vajzën dhe mendojnë për shëndetin e vajzës, duhet jetë diçka e mirë. Ju çuna si mendoni? Mendoni se duhet të mbajmë raporte me ish partnerët? Çuna të thonë po, ma bëjnë okej këtu. Duhet me e majtë, po, duhet me e majtë, pse jo, kur ke një fëmi. Po në që se s'kemi fëmi, që ndodhë? Apo? Pra po, më thotë Çuna. Njëri më thotë largo, t'iki, t'pusi qafën, tjetëri më thotë okej. Okej, tani, të kalojmë tek showbizi i huaj. Sofia Vergara ka treguar se bileta e saj e art ka qenë gjoksi dhe trupi perfekt për të shkuar në Hollywood. Jo të gjithë e pranojnë këtë fakt. Le të themi, okay, kemi parë plot raste që për shkak të bukurisë së tyre, qoftë femër, qoftë mashkull, kanë bërë karrierë në Hollywood, por Sofia e ka treguar. Ai ka thënë që le të themi, kjo ishte
kryesoria që e bëri kaq të famshme. Ajo ka hyrë në moshë 20 vjeç në Hollywood dhe sot që është 51 vjeç vazhdon ende të jetë on top. Ajo vazhdon ende të jetë nga firmat më të kuruara, më perfekte, fiksimi i çunave e shumë e shumë të tjera. Le të themi ajo pati dhe divorcin tani me Joe Manganiellon. Dhe shkakundarjes ishte sa i kërkonte të bënte fëmijë, por kjo e fundit nuk donte. Dhe le të themi deri diku është fair, sepse ajo është më rrisë vegera, kështu që kërkonte fëmijë. Po ju si mendoni çuna? Mendoni se Sofia e ka halal këtë suksesin e madh që ka marrë në Hollywood për shkak të trupit? A është aktore e mirë? Sup, çuna thon po jer. Por që tani nuk mund ta mohojmë dot, Sofia është një yll i vërtet, kështu që për mendimin tim e meriton, e ka hak këtë gjithë të famë që ka marrë. Vazhdon ta ruaj ende, se kemi plot që kanë qenë super hyje dhe tashmi kur i she, s'kan lidhje fare. Kështu që bravo Sofia, që e pranoi më në fund se jo të gjithë e bëjnë. Se kemi plot që thonë, jo po unë e mora me merit, jo po unë jam e suksesshme, jam e famshme për shkak të talentit tim në aktrim, në këndim, shumë shumë të tjera. Merit është edhe trupi, më thonë çunat, po pra, po patë talentin, ato pasta janë pluse. Dua Lipa, edhe Dua Lipa që përbën namin me këto lidhje dhe romancat e saj, pa përfunduar akoma romancën me regjizorin Romain Gavras, Dua Lipa direkt u shfaq me partnerin e ri. Po shumë përbën namin kjo me këto, dhe më thënë se Dua disa kohë më paru. Sara më pyet, a mendoj si i ka shumë të shpeshta. Normal që i ka shumë të shpeshta, se është një nga artistet që përflitet më shumë për marrëdhënie, për romancat të një pasnjëshme, duke sikur nuk bën fare pauzë në jetën e saj sentimentale, sikur nuk i jep pak hapësirë dhe kohë vetes të rikuperohet nga thyrja e zemrës që mund të ketë pasur. Mbas është vetë Dua që i jep fund, se mbas e mërzitet. Por më vlen të theksoj faktin që ky është një nga partnerët më të bukur që ka pasur Dua. Se gjithë partnerët e parë janë kritikuar nga fansa se nuk është i bukur, se s'bën për Dua, nuk është i shëmtuar, kurse ky deri diku le të themi duket goxha seksi. Goxha tërheqës për Duan. Mirë po ky, gjithashtu, Callum Turner, ka, le të themi, nuk e ka pranuar romancën me Duan. Ç'ishte kjo, Val? I kanë bërë një pyetje këtij që ke kërcyer me një nga fituesit e çmimit Grammy dhe ky ka thënë që nuk e di për kë bëhet fjalë. Ndërkohë që Dua ka dalë publikisht me këtë, tani mbas ai e bën dhe ka stile kështu për të rrehur më shumë vëmendjen, ë? Ose është siç thot Sara, nuk e don ai shumë sa e do Dua. Unë mendoj se Dua duhet të jetë pak më rezervuar me këto romancat e saj. Jo sa ajo. Edhe media gjithashtu përfitojnë, normal, por jo se Dua nuk ka sukses. Dua është një nga këngëtarët më të pasura në Britani tashmë, ka arritur. Edhe mund të jetë dhe syri. Mund të jetë edhe syri, ne besojmë në sy, Dua ne kemi origjinë shqiptare, kështu që bën sens. Tjetër, kemi Kylie Jenner. Kylie Jenner së fundmi është parë në Paris Fashion Week, me paraqitjen e saj, duke parë sfilata gjithashtu të brendeve të njohura, mirë po e që ka rënë në sy është paraqitja e Kylie-t. Le të themi që Kylie është dukur pak më e vjetër në moshë se ç'duhet, pak në sipas fansave. Nga 26 vjeç, thonë që ka shkuar direkt në 40 vjeç. Duket me e lodhur, operacionet plastike kanë shkuar keq, dhe pse unë deri diku mendoj se është normale për shkak të angazhimeve të mëdha që kanë, dhe se di edhe dobësimi tepërt, kjo ka pësuar dhe një rënje goxha të madhe në peshë, kështu që deri diku bën sens, mendoj unë. Ti si mendo, Sara, mendosin gjë më e madhe se ç'duhet? Sara si pëlqen Kylie dhe mua personalisht më pëlqen Kylie. Tani këto rrathët e syve dhe mua më krijojnë ndyrë nga lodhja, por fancat janë në kërkim të përsosmërisë dhe perfeksionit, gjë që unë gjithmonë e kundërshtoj. Nuk ka gjë perfekte, kështu që nuk pajtohem me ta. Kemi Cristiano Ronaldo, më saktë djalin e Cristiano Ronaldos, i cili dhe ai si duket po bëhet pjesë e botës së showbizit tashmë. Është në qendër të vëmendjes, normal është djali Cristiano si mos jetë ndryshe, mirë po kjo ka gjetur një partnere të re. Dhe videoja që përqarkullon në rrjet është se si partnerja e djalit të Cristianos ngjan kaq shumë me Georginën. Kemi edhe videon, Sara, që janë së bashku që dalin dhe e ka fansat e kanë krahasuar si lemi Georgina e vogël. Mund të jetë rastësi kjo? Se dim. Ja, po të shohim dhe video, në fakt ngjan pak.
Por që nuk e di, kështu mini Cristiano dhe mini Georgina, themun. Qojmë sa jetë gjatë do e kenë mardhënjë, ose si do jetë ky me romancat e ti kur tritet dhe pak, se shako ma i vogël. Do e ketë namin si Cristiano, apo jo? Okej, okay. Tani një tjetër qift që mund të themi, mund të jetë në kështu në ajër, duke u krijuar, duke zojqët e rinjë në Hollywood, Bella Hadid dhe Travis Scott, që janë parë bashk në Fashion Week-un, gjithashtu. Tani, unë tu i shof, asë njëri se ka mëndjen, po namin po bënd të kjo video, këto pamjet, që janë bashkë, nuk ha bite. Travis Scott ka qenë me Kylie, Bella ka qenë me The Weeknd, The Weeknd i ala Bellën për Selena Gomez, drama, mas dramash, por do bëhet në qifti lezet që mendoj unë që sta të kryon, do kënë gogja vëmëndje, edhe më pëlqejnë. Ju cuna si mendoni, shkojnë? aty, s'pivim gjithka shumë cunave, po ti Sara, qa mendonë? Mendo se shkojnë? A, Sarës nuk i pëlqegan. Sarës nuk i pëlqegan shumë. Okej, okay, tani nuk mund t'a pëmohojmë që Bella është me bukur se Travis, po gjithsesi. Prap, do shikojmë se çfarë ndodh, se jo për gjë, po këto sot përflitem me njëri, nesër përflitem me një tjetër, kështu që këta nuk merren vesh. Një tjetër çift i showbizit dhe le të themi të gjitha vajzat është e sigurt që janë kështu xheloze ose më saktë na duhet një partner si aktori Tom Holland që suporton të dashurën e tij Zendaya në Instagram me fotot që i publikon nga pjesëmarrja e saj dhe paraqitja në Fashion Week. Shikoni pak, e hedh në story, i vendose moj syt me zemra, dhe pse gjithmonë janë kritikuar për faktin se Zendaya është më gjatë se Tomi, prap, ata ka një marrëdhënie të shëndetshme, je gjatë, Sara më thot që Zendaya bëka qiktet me dy Tomit, po pse jo Sara, ata janë shumë të bukur, duke që ka një marrëdhënie të shëndetshme, nuk ka të bëj gjatësia në njerë, paraqitja, pamja fizike, se sa njeriu si është brënda. Fakt të ca kohë përfolën dhe për një ndarje, sepse Zendaya hoqi nga follow në Instagram Tomin e shumë të tjerë, por duke si që është marketingu për shkak të promovimit filmit që ajo do dilte së shpejti, dhe unë personalisht bëhem gjeloze për shëmbull, edhe unë e dua një partner që të më supportoj mua kështu të më hedhi fotot e mia, në eventet e mia, ma gjeni, nuk kam më kështu okej, okay, Sara, më supporto ti. Se unë më pëlqejnë shumë, kanë goxha vite dhe kjo ta të dy tregojnë që gjatësia, mosha, pamja nuk ka lidhje fare. Ta i hedhin poshtë gjithë zëra dhe forcojnë akoma dhe më shumë lidhjen e tyre dhe mua kjo më pëlqejnë. Tani do shkojmë tek 5 filmat. 5 filmat që kemi zgjedhur për ju sot është regjisorit Ridley Scott. Dhe filmi parë është Alien, i cili vazhdon të konsiderohet si një nga filmat e horrorit të gjitha kohrave. Alien është një nga filmat e parë dhe klasik të regjisorit. Ai tregon historinë e ekuipazhit hapsinor i cili duhet të përballet me një alien të vërtetë dhe të rrezikshëm që dëshiron të vrasë çdo njeri në anijen e tij hapsinore. Filmi konsiderohet si një projekt legjendar fal përdorimit të efekteve speciale dhe jo digjitale në krijimin e alienit të frikshëm që po përpiqet të vrasë ekuipazhin dhe të friksojë të gjithë shikuesit. Nuk e di po personalisht to filma ashtu si fantastiko-shkencor me alien e këto më tërheqin. Por pamjet e tyre, figurat, më trëmbin pak, edhe unë jam njëri pak si kshu fobik, i kam frik këto, nuk i duroj dot. Filmi u publikua më 25 maj të vitit 1979, dhe pse nuk arriti të fitonte një sukses të menjëhershëm, ai film ka arritur një fan botërore mbas disa vitesh, dhe u cilësua si një projekt i jashtëzakonshëm dhe goxha unik. Por për më shumë le të ndjekim pak trailerin dhe rikthehemi sërish. E tani kalojmë tek filmi i dytë, Blade Runner, i cili konsiderohet nga shumë njerëz si filmi më i mirë i regjisorit amerikan. Filmi tregon historinë e një detektivi i cili gjurmon dhe shkatron robot që duken si njerëz dhe po përpiqen të duken gjithashtu si njerëz të vërtetë. Filmi krijon pyetje të shumta në lidhje me teknologjinë, të armën e njerëzimit, inteligjencën artificiale, dhe cili është ndryshimi midis njerëzve dhe robotëve. Kinematografia dhe muzika e tij vazhdon të konsiderohet si disa nga veprat më të veçanta në historinë e Hollywoodit, gjë që e ka bërë atë një film klasik dhe të paharrueshëm.
Kujtojmë se filmi është publikuar më 25 shor të vitit 1982 dhe u transformua në një nga filmat më klasik të Hollywoodit. Le të ndjekim dhe trailerin e filmit dhe rikthehemi përsëri. Ndërsa filmi tjetër titullohet Hannibal, i cili është konsideruar si nga filmet më dramatik nga kritikët për regjisorin. Filmi tregon historinë e një vrasës si serial, jashtëzakonisht të zgjuar, edhe pse është kapur nga policia amerikane dhe ka jetuar vitet e fundit të jetës së tij në burg. Vazhdon ende të shkaktojë dhe të krijojë shumë probleme për forcat federale të vendit. Tani, një detektive e re dhe me pak eksperiencë do të jetë detyruar të përdorë aftësitë e saj psikologjike për të zbuluar sekretet e vërteta të këtij vrasësi, me shpresën se ajo do mund të jap fund krimeve që ai realizon, që ai bën, le të themi. Filmi u publikua me 9 shkurt të vitit 2001 dhe u transformua në një nga filmat më të suksesshëm të regjisorit. Ndjekim trailerin. Ndërsa filmi tjetër titullohet The Martian, i cili ishte nga filmat e fundit të regjisorit amerikan Ridley Scott. Filmi tregon historinë e një astronauti i cili u braktisë në Mars gjatë një misioni hapsinor dhe tani ai duhet të gjejë një mënyrë për të mbijetuar derisa ata të dërgojnë një anije shpërtimi dhe për ta ndihmuar atë. Ai do të përpiqet të përdorë tokën e planetit Mars për të rritur fruta dhe perime, me shpresën se ai do të arritë të mbijetojë dhe të kthehet në shtëpi për të takuar familjarët e tij. Filmi është publikuar me 30 shtator të vitit 2015 dhe konsiderohet si nga filmat më të mirë dhe më emocionuese regjisorit. E nuk kemi si të flasim për regjisorin pa përmendur dhe filmin e tij Gladiator, i cili është filmi me që pati një impakt të paharrueshëm në skenën e kinematografisë. Filmi tregon historinë e pabesueshme, por të vërtetë, të një generali romak, i cili tradhtohet nga perandori i Romës dhe detyrohet të luftojë si gladiator për të rifituar nderin e tij dhe për të hakmarr ndaj njeriu që shkatroi jetën dhe i vrau familjen. Filmi konsiderohet si një nga filmat më historik dhe më të sakt dhe më të detajuar në historinë e Hollywoodit, i cili arriti të prekte mendjen dhe zemrat e njerëzve dhe miliona shikuesve në përbot. Filmi gjithashtu u publikua me 5 maj të vitit 2000. Dhe tani do të kalojmë tek videoja e ditës, dhe videoja që kam përzgjedhur për ju sot do të tregoj disa nga ikonat e bukurisë shqiptare. E marrim nga Grida Duma, nga Olta Gixhari, nga Valbona Selimllari e shumë e shumë personazhe të tjerë që tregojnë ku kanë qenë të reja. Dhe sot, dhe duhet ta themi realisht se Shqipëria mbahet për femra shumë të bukura. Nuk veçojmë as meshkujt, po femrat i kemi yje. Ndryshimet mund të jenë të pakta, le të themi, në estetik, gjë që është normale për shkak të moshës. Kështu që Cuna thonë që futem edhe unë këtu. Faleminderit Cuna, po kur ti bëj edhe unë vitet e mia të karrierës, mbas ja 10 vjetësh, 20 vjetësh, atëherë flasim prap. Se këtu janë ku kanë qenë të reja, ku janë sot, kështu që janë ndryshime, le të themi 10 vjeçare, 15 vjeçare. Apo jo, i kemi yje. Dhe tashmë kemi përritur dhe në fund të programit për ditën e sotme. Kënga që kemi përzgjedhur për ju sot është këngëtarit e njohur Ricky Martin, Maria, një këngë që e dim të gjithë, një këngë që ka shkaktuar hite ndërkombëtare aso kohe, e publikuar në vitin 1995. Dhe duke ju lënë të shqioni muzikën, bashkë me mua do të qeni sërish nesër në të njëjtin orar, në të njëjtin televizion, me mua Krisën duke ju pritur në të njëjtin stacion. Deri atëherë, mirupafshim.